Yeah. Cyanide. Breziri. Yeah. Yeah, yeah. Le të kthehemi tash 10 vjet ma përpara, kur jenë kontri katër grupe, s'ka pas kush me bogara. Kanë vujt me inqizu e di e keni pas shtire. Si m'konu na ne pari se ki di që ka ma mirë. Se ka pas një rini të humbrë që ka dhonë shpresa rinis në gurbet të palutër. Vet nja kong që m'ka pëlqy për në mu të njëtën, se kum ngu jashtë Kosovës e në ta kum pa vetën që aty ja ka nis. E që aty ka meta i sen se hite me 30 bok, po as një mu mojtë men. Qifti gilin i veshun si arab, krejt si kur vanilla. Mi qi nonën daja grupe tjera pjesë e dullën Me një heran si kur që s'ju di as një kongit. Me bitat vjeta kur u rast shkote një spresheva, lypja paret për mas. Do këtë ke viti 2000 kur i kom një hori dashni e mira. Oh, mori dashni, merë gjuna se paret Ju kishin pas shku kot, tingova do kong tjera se cëlla ma e dop tu kom pika e verës një pejone tu e qie dike që bëj rap ma lëshoj unë në krevet. Ajo cullak piso largu të një varrepin shqip në përbitat e të po. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti. 2003 kong tona pa të ndalë, diçka original. Nive për herë të pare, nive mlefin e të rive, besimin e vetë vetës për herë të parë u përmenën problemet e jetës. Unë e jera në këtë vend, u moshin krejt men. Pra është unë e pi Kosovës, jetën në Amerikë shen. Se kom fjallën për madhi, ndërtesa e bukuri, po për një gërë veçar e qysho jeta e ti, o u kthy na pet. Që ata që i përmena kishin ndryshu shumë, tash ti folshin për nga mrena. Do folshin tash për jetën, do thojshin rahat lena. Do ishin përmisu, do alana më qin rena. Tash me nejt një hap për para, shumë të du mos mi haru. Kur krejt bota të shtyvi unë tash më shtet tu në mu. Hajde me mu, kur t'bot jeta monoton, njerëz t'harojnë krejt të mira që ja bon. T'afrova pak më afër jetën teme që ta shen veç edhe një herë në funeralin tem mos kisha njoft, s'kisha sha as një pik kaj sen. Su kon dis, su kon vrejt, jo i ti qik Gjakovill e kon vrejt, kanë dashni për mu krejt. Se kur t'mesin kejt vet, ka ca fyten me jet. Me kuptu qa po thon, 10 vjet duhesh me prit. Son të du mu shpraz, gjuma veç edhe një pik. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti. Kur dolëm na në treg, repi janë si mungu. Nuk janë 3-4 grupe, reperat janë 10 fishu. U po mu kujtu, reperat janë inspiru. Me vdeke mu ringjall, e apet me jetu. Këne shajta se shajta, atem ta shylene. S'kum dash në ofendu, po me kallzu vlerën teme. Me knu historinë e repit në vesh të një papatit. Për një fmi 11 vjeç, ky sen katolik paroli. Se kupton qa po thom, ma për çka jom ka foli. Po ndoshta kur të rritet e do vjeti përjeton, ky sen një vjen në vesh që ma mirë e kupton. E thot qyre qa tha, tash unë e di. Ky s'pas ka fol pa lidhje, ky ko ka kon geni. Se kur nuk komunal, dejsa krejt tanin. Se dikush me tru të thjesht, gjithë ka me u redijenin. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni t'këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti. Unë e jera në këtë vend, po moshin krejt men. Kur ta shit qa kum bo unë ti nuk i bo sen. Nuk po thom që jeni t'mirë, nuk po thom që jeni t'këqi. Unë e pështova repin qa kari bune ti.